Report TV sjell për herë të parë disa dokumente të cilat ngrin dyshime të forta për një tjetër skem korrupsioni dhe përfitimit të paligjshëm nga Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi. Këtë herë, në raport me kompaninë koncesionare SGS të kolaudimit automjeteve, pas Ilir Meta ju bashkua qeverisë Berisha në shtator të vitit 2013, ku nati i tij, vëllai i Monika Kryemadhit, Drini Kryemadhi u punësua te kompania SGS që kishte marrë koncesionin 10 vjeçar të kolaudimit të makinave. Edhe pse u punësua si menaxheri thjesht, paga Drini Kryemadhit ishte rreth 4000 dollar në muaj, më e lartë se paga vet CEO-s së SGS-s, Aleksandros Mikail. Po ashtu, paga e Kunatit të Metës rezulton 4 herë më e lartë se sa rroga e inxhinierëve të tjerë. Kështu nga viti 2013 deri në vitin 2020, vëllai Monika Kryemadhit ka marrë nga SGS rreth 360 milion lek të reja në formë pagash dhe shpërblimesh. Burime për Report TV thanë se Drini Kryemadhi gjatë 7 viteve që është paguar, është paraqitur vetëm disa herë tek SGS, duke ngritur dyshimet se pagesat ishin thjesht një qokë e kompanisë për çiftin Meta Kryemadhi. Në kohën kur paguhej nga SGS, Drini Kryemadhi rezulton pronari një kompanie peshkimi si dhe pronar me 45% të aksioneve në një kompani ndërtimi. Kujtojmë që nga viti 2013 deri në vitin 2017, Meta ka kontrolluar Ministrinë e Transporteve dhe Drejtorinë e Targave dhe Patentave përmes dy të besuarve të tyre, Edmond Haxhinasto si ministër dhe Ylli Spahiu. Kjo ministri ishte përgjegjëse për zbatimin e kontratës koncesionare. SGS-ja, e cila paguante Kunatin e Metës, nuk u kontrollua asnjëherë për shkeljet në zbatim. Për një marifë të ngjashëm, Monika Kryemadhi dhe Ilir Meta akuzuan ish deputetin Alqi Blako, i cili u arrestua nga SPAK pasi akuzohet se ka përfituar përmes babait rreth 140.000 dollar, paga nga kompania koncesionare e inceneratorit të Fierit.